Shkodra u përfshin nga rreshjet të dendura, shiu mbrëmjen e së premtes, duke krijuar probleme në disa akse të qytetit. Pedonalja ishte mbushur nga uji dhe ishte bërë pakalueshme për shkak të bllokimit të kanalizimeve. Ndërkohë në mëngjes situata është normalizuar. Rreshjet e shiut kanë shkaktuar probleme në zonën e Bleranit të Bardhajve, në bashkinë e Shkodrës. Mospastrimi i dy kanaleve ka sillë dëme të shumta në banesat e rreth 30 familjeve të kësaj zone, kafshë të ngordhura, banesa në nui dhe dëme të konsiderueshme në tokat bujqësore. Po ka 2-3 sahati, ka arë stuhia, shifni vetë që bo, shifni vetë, 1.5 metra ujë ka kënë i dorë. Don çka kam pas me në shtëpi të tona mi ka bodon. Të tona. Na tush çka kanë me këta vullin dhe me makinat. Ka shem ujë, ka ardh ujë, ka shem të tona. A vulli e ka marr makinën, ka bodon ton çka kam pas me rendan. Të ton çka kam pas me rendan. Të ton nuk kanë pastru shteti tash 30 vjet s'kan pastru kanale. E ka marr policin. Në telefon, më ka thënë policia, s'kam punëtor me çu, zotni. Ku më marr tha? Punëtor me çu, i ka marr 3 noc policin. Hajde më shumë me ton me rendan. 1.5 metra, ja, shife vetë atje, ka dhe niveli ujtë, sa ka kena atje, 1.5 metra ujtë, edhe kanë thonë policia s'munde me ardhë, sa, jo ka përmyjtë e të në Shkodra mërën, sa s'munde me ardhë. Dy makina, plus shpi, plus gjona, mavullia, sene, i ka për ishtë të nashion, nuk ka faj, kush për shtetje ka fajnë, si s'ka pastru kanalet, asë sanë tjetër. Sa ka që niveli ujtë? 1.5 metra, para fërsisht 1.5 metra ka qenë. Do me shpia, gjithë s'ka ka pas mërën, njerë ka shkudem. Shqip po të vetë që si është shpia, ku se makina dy, këto i të kësoj, dy makina të shpis, plus me fjallë vlaj tjetër makina, plus vlaj tjetër, plus kom shive makina të tonë, morë shpia dhe morë mërëm. Sa familje në dëmdu pra fërsisht? Pra fërsisht një 30 familje. A ka nëllë me përpara kjo situatë? Ka nëllë 2-3 herë. Ka nëllë 2-3 herë, po jo i keqë shumë. Po reagime s'ka posë. Reagime kur foren nga kur kush mbut, nga kur kush heq. Që shi kanë ramë rapën. Qarë kërkoni, cili është apeli që i bëni? Apeli ju në është me najpunoj të kanale prej shtetit. Me ardhë, mas me najtë duhet kryqë, po me reagu, me punu, me ardhë, me ramë rapa kësaj punit, masi kur janë votat vinë. Ku se për ndërsh nuk vinë, asë nuk i bjerë mëra pa heqë mbut. 2-3 nocë, në ka hi u i mërën 1.5 metra se këna pas u i një të në bërë, në ka hi u i mërën, këna kënë të umytë me tonë familjen. Matë parë në gjë, këna më lërmru shtetin. Shtetin në ka thonë nuk këna punëtor, nuk këna kur qa më ju bë. Si për shtetin në kishim dek mërën. Fati si këna pas ku njitnit, vlezit e tu, kanë artë të tanë, në kanë një mu, në kanë qitë jashtë, me zërtë, këna dalë në për dritare, jo për dirë, edhe në ka marru i kamë kur këna dalë, e tu hypë në për solet, e tu ikë të kunati, se në nuk këna pas shumë e banë, në shpeshif një dhe vetë, këna ka lujtu, këna hypë në dhe këna ikë të kunati. Të rashijës të hi, gjithë shumë rejnë a bë, peshif një vetë si a bë. Në kërkojmë shtetit, në kërkojmë shtetit, me në përgjigjë për damet si në bë. Dy makina janë për ishë, dy makina, tonë materialet mërenë për shifë një vetë si janë bë, Në i kërkojmë shtetit me në një mu me i zëvëndsu i të gjona se në kanë shku dëmë se besa me mu një këna ba dhe na. Banorët hedhin akuzën ndaj shtetit për munges në dërhyrje dhe ndjen të pasigurt në banesat e tyre.